si politikan shqiptar, meqense është përmendur një politikan italian, se më vjen keq që ju i bini anësh, sepse nëse hynin në këto historira, ata që janë përmendur realisht me emër i keni në presidencë. Sa lodohet këtë bashkëshorti i një drejtoresha të rëndësishme të qeverisë suaj, prandaj. Presidencë, që ka marrë shumë tendera nga Ministria e Shëndetësisë. I keni dhe miq të kryetarit të opozitës. Edhe dhëndrin e partisë, edhe dhëndrin e partisë. Për të tjera, edhe dhëndrin e partisë. Për të tjera, duroni dhe dëgjoni, ajo që un përshëndes është fakti që Prokuria Speciale Antikorrupsion do të bëj verifikimet përkatëse dhe duhet i shkoj pa dyshim deri në fund kësaj çështje. Por un po ju them që kjo çështje është një çështje që po hetohet nga organet drejtësisë vendit Fqinj dhe un nuk duhet hyr në diskutime.